benvenuti nel mio canale. Per quelli che sono nuovi, io sono Pranvera. Oggi parleremo di un argomento un po' noioso, lo so, ma veramente molto importante per costruire le basi del vostro italiano. E sto parlando proprio degli articoli. In italiano ci sono molti articoli e qualche regola da seguire, ma se mi seguite attentamente non credo che avrete più difficoltà. In italiano ci sono diversi tipi di articoli, determinativi, indeterminativi e anche gli articoli partitivi, ma per questi parleremo un'altra volta, per quest'ultimi. Adesso spiego un po' che cosa sono gli articoli. Gli articoli non hanno significato proprio, ma accompagnano il nome e non si usano mai da soli. Sono posizionati sempre prima nomi da cui prendono il genere e il numero. La loro presenza è fondamentale quando il nome è invariabile. Per esempio, cantante non cambia genere o attività non cambia il numero. A terra. Në gjuhën italiane kemi tre tipe të ndryshme nyesh, nyet shuese, nyet jo shuese, si edhe nyet të cilat janë të peshme. Sot do flasim pak nyet shuese dhe jo shuese, për të fundit do i trajtojmë në një mësim tjetër. Nyet në gjuhën italiane nuk kanë një kuptim, pra nuk përkthehen, për ato gjithmonë shoqërojnë emrin dhe nuk përdoren kur vetëm. Vendosen gjithmonë përpara emrave të cilëve nyjet në gjuhën italiane marrin gjinin dhe numrin, pra femërore, maskullore, numër shumës apo numër njëjës. Pranimi e tyre në gjuhën italiane është shumë e rëndësishme, sidomos kur kemi emrat invariabil, të cilët nuk ndryshojnë. Nuk ndryshojnë gjinin, nuk ndryshojnë numrin në të gjitha rastet. Për shembull, në gjuhën italiane, cantante, këngëtar, është, nuk kemi si në Shqip që themi këngëtari, këngëtarja, është gjithmonë cantante, dhe për të dëlluar, të bëhet fjalë për gjinin maskullor apo femërore, është nyja e cila e shoqëron. Apo aktivita i cili nuk ndryshon numër. Aktivitet dorë në numër shumës dhe në numër njëjës. Këto arsye janë shumë të rëndësishme për përdorimin e nyjeve. I determinativi, gli articoli determinativi. Gli articoli determinativi li usiamo per riferirsi a cose o persone determinate, note già menzionate in precedenza che l'ascoltatore può riconoscere. Il femminile, singolare. L'articolo determinativo è la. La casa, la strada, la rosa. Se la parola comincia per la vocale, l'articolo si apostrofa. Nyjet shuese përdoren për të referuar sendeve apo njerëzve të cilët i njohim, dihen, dhe janë përmendur edhe më përpara. Pra se dëgjuesi mund t'i njohë, për shumë kaza, shtëpi. La casa, shtëpia dihet edhe nëse ne nuk e përmendim, dihet që shtëpia, edhe nëse nuk është prezente, shtëpia ekziston edhe si koncept. Për shembull, në qoftë se emri i cili shoqëron nyjen la, gjinisë femërore, pra gjinia femërore, numri njëjës, nyja shuese në gjuhën italiane është la. Dhe në qoftë se emri i cili e shoqëron është me zanore, atëherë në gjuhën italiane kemi një rregull, i cili dy zanore së bashku, pra kur nyja dhe fjala, pra nyja mbaron me zanore dhe fjala fillon me zanore, nuk qëndrojnë së bashku. Dhe në këtë rast do të apostrofohet nyja, pra do të bjerë zanorja e nyjes, sepse po nga nga zanoret patjetër që do të bjerë, dhe nëse bie zanorja e fjalës, atër fjalës ka kuptim. Kështu që në këtë formë kjo është logjika dhe të përdoret në gjuhën italiane për të përdorur apostrofi, pra gjithmonë kur kemi dy zanore.
Nyjet shuese në gjinin maskullore janë il dhe lo. Kur përdoren? L'articolo determinativo il si usa davanti a nomi maschili che cominciano per consonante tranne i casi di lo. Il cane, il ristorante, il quadro. E il lo si usa davanti a nomi maschili che cominciano per la vocale. L'albero, yogurt. E con quelli che cominciano con y, z e x. Per esempio lo yogurt, lo zucchero. E si usano quando c'è la lettera s più consonante. Per esempio lo sport. E quando si usano anche quando le parole cominciano per gn, pn, ps. Lo gnomo, lo pneumatico, lo psicologo. E l'altro caso quando la parola comincia con i più vocale, lo iato. Atëherë, njëhet shuë se në gjinin maskullore njëhet janë il dhe lo. Il përdoret për para emrave të gjinis maskullore që fillojnë me zanore përveç rasteve kur fjala fillon me lo. Dhe kemi qeni, restoranti, piktura. Quadri, pra pictura. Nyja shuese lo përdoret për para emrave të gjinis maskullore që fillojnë me zanore, që fillojnë me shkronjat y, x dhe z, si për shumë lo yogurt, kosi, lo zucchero, sheqeri, që fillojnë fjalë, pra përdoret për para fjalëve që fillojnë me së e cila shoqërohet me një bashkëtingëllore, si që është sport, dhe që fillon me gërmat gënë, pënë, pësë, si që është psikologu, pneumatiku, dhe fjallet që fillon me zanoreni, e cila shëshërot nga zanoret e tjera. Gli articoli determinativi femminile in plurale sono le, è l'unico, è un articolo, non ci sono tanti. Le case, le strade, le rose. Në gjinin femërore në numër shumës vetëm një artikull, një nyje shuese kemi dhe është le. Ndërsa në gjinin maskullore kemi i e li. Kur përdoret i në numërin shumës? Nyja shuese i në numërin shumës përdoret në rastet kur në numërin njërës është përdorur nyja il. Pra il plurale di il. Per esempio, i cani, i ristoranti, i quadri. E lì, quando si usa plurale di lo, gli alberi, i zuccheri, gli sport e gli psicologi. Pra, kur në gjinin maskullore, kemi përdorë njën lo në numërin njëjës, në numërin shumës bën li. Këto ishin disa nga regullat të cilat duhet të ndjekim dhe duhet të mësojmë në fakt për nyjet shuese. Tani të shikojmë nyjet jo shuese. Oli artikoli indeterminative. Kur i përdorim? Kur li usiamo? Li usiamo per riferirsi cose o persone indeterminate, non note o non menzionate in precedenza. I përdorim për rastet, pra njëhet jo shuese, i përdorim në rastet kur i referohemi objekteve apo për njerëzve, caktuar, të cilat nuk i janë përmendur apo nuk njihen më përpara. Una casa, una strada, una rosa. Si mund ta përkthejmë këtë, si mund ta shpjegojmë këtë për kufizim? Una casa. Është një objekt, po themi, caktuar. Si pacaktuar, una casa, po ku është kjo shtëpia, e kujt është kjo shtëpia, çfarë ngjyre ka kjo shtëpia? Ajo që dim ne është vetëm që është një shtëpi. Se la parola comincia con vocale, l'articolo si apostrofa. Dhe këtë regullë ne thamë dhe pak më përpara, që në qovë se fjalla do të filloj me një zanore artikulli, nja, do të apostrofohet. Lëmë tani njëhet shuse un dhe uno. Në gjinin maskullore. Quando li usiamo? Un si usa nelle stesse condizioni che si usa il. Nuja jo shua se un përdoret në zënjitet kushte që përdoret il. Un cane, un ristorante, un quadro, un albero.
Si usa un davanti a una parola che comincia con la vocale ma senza l'apostrofo. Dovrete preparare ogni fiale che fillon me një zanore por apostrof. Dhe uno, nëja jo shua se uno, përdoret për rastet kur përdorim nëjen shu se la. Lë jogurt, uno jogurt. Lë sport, uno sport. Uno gnomo, uno pneumatico, un psicologo. Për sa i takon nëjeve, këto ishin disa nga regullat. Tani do të kalojmë te pjesa gramatikore e formës mohore. Përveç nyjeve, do të flasim dhe për disa elemente të tjerë, si që janë, thamë më sipër, forma mohore, format pyetësore, para fjalët a dhe in, për emrat dyftor ky dhe koth, kjo, thjesht do të njihemi, emrat gjithashtu në numër njojës. Do të nisi me emrat. I sostantivi. Në gjuhën italiane kemi dy gjini të emrit dhe janë përkatësirë gjinia maskullore dhe femërore. Zakonisht, emrat që përfundojnë me o janë të gjinisë maskullore dhe ata që mbarojnë me a janë të gjinisë femërore. Megjithatë, ka akoma edhe disa përjashtime, si për shembull il collega, il farmacista, siç është kolegu, farmacisti, dhe emrat të cilët mbarojnë me e në këtë rast mund të jenë maskullore apo femërore. Dhe kjo varet, si që thash pak më përpara, nga nëja që do të vendosim përpara. In italiano ci sono due generi, il maschile e il femminile. Di solito i nomi in O sono maschili, i nomi che finiscono in A sono femminili. Ci sono però delle eccezioni, per esempio il collega, il farmacista, che infatti sono maschili in questo caso. E come abbiamo detto, si definiscono solamente dall'articolo. I nomi in E possono essere maschili o femminili. Questo e questa. Per emri dyftor, ky dhe kjo. Questo si usa per il maschile, përdoret për gjinin maskullore. E questa si usa per il femminile, përdoret për gjinin femërore. Questo e questa concordano con il genere della persona o della cosa in cui si riferiamo. Qui de kjo, propuzan me gjinin e personit apo objektit, pasi qui de kjo përdoren si për frymorë ashtu edhe për objekte, mbi të cilin ne i referohemi. La negazione, forma mohore në fakt është shumë e rëndësishme në të gjitha gjuhët, kështu që edhe mendoj që edhe thjesht në formulim. Për shembull, në gjuhën italiane, për të përgjigjur në formë negative, pra mohore, përdoret no edhe pjesëza non. Shembull, sei inglese? No, sono americano. Non parlo il russo. Pra, këtu është përdorur forma mohore no dhe non. Pjesëzat. No, nuk jam. Jo. Dhe non, nuk. Pra, jo dhe nuk. Për të përgjigjur në mënyrë negative në gjuhën italiane, thamë dhe njëherë përdoret no. Dhe non è sempre in combinazione con un verbo. Ndërsa, pjesëza mohore non është gjithmonë e kombinuar e shoqëruar nga një folje. Ky është rregulli i formës së negacionit mohore. Para fjalët a dhe in. Para fjalët a dhe in përdoren për të treguar vend. Për të treguar një vend përdoret para fjala a përpara një qyteti dhe in përpara një shteti. Në rastet e tjera përdoret zakonisht, përdoret in. Sigurisht ka dhe përjashtime. Abito a Bologna, që është qytet. Abito in Italia, që është shtet. Lavoro in banca, pra tregoj vendodhjen ku punoj. Nuk them lavoro a banca, lavoro in banca. Edhe njerë, për të treguar kombësin, përdoret in, para fjala in, për të treguar qytetin ku jetojmë a, dhe për të treguar vendin ku punojmë, apo vendet të tjera, përdoret para fjala in. Vetëm kombësia, a, nërsa qytetit themi gjithmonë a.
Forma pyetësore. Li interrogativi. Edhe interrogativi vërtet janë shumë të rëndësishme në gjuhën italiane. Gli interrogativi si usano per fare una domanda, ashtu sikurse në të gjitha gjuhët e tjera, pra forma pyetësore përdoret për të bërë një pyetje. Kush janë format pyetësore në gjuhën italiane? Chi? Che? Dove? Quanti? Tani quanti është edhe ndaj foljes sa si ore, po do ta shikojmë në nivele të ardhshme. Chi è Pedro? Kush është Pedro? Che lingue parli? Cila gjuhë flet? Che lavoro fai? Çfarë pune bën? Dove lavori? Ku punon? Quanti anni hai? Sa vjeç je? Këto janë interrogativet pra format pyetësore. Për ta përmbyllur, sot folëm për nyjet shuese, folëm për emrat, folëm për formën mohore, për pyetësoret, pra format të cilat përdorim për të bërë pyetje, pra fjalët a dhe in. Spero che questo video vi venga in aiuto. Shpresoj që kjo video t'ju vinë ndihmë dhe mos harroni të bëni subscribe në kanal. Aktivizoni dhe zilin e njoftimeve në mënyrë që t'jeni gjithmonë të updateuar.